Po pse? Përse? Edhe pas shumë pseshe, rastësisht, një njeri, në një moment, emociona, çfarë mund tjetë, ri, nga shërret, mbushet me lot, do të qaj. Nuk është dobësi të qaj burri, po që të qaj gjithmonë burri. O, që atipi! Së të gjithi, më shumë ka gërë, së të gjithi! Së të mbajtë në frenat aty, e? Po jo, shumë, po i kam putët 52-shi! E, bërë prapa kolpin, i bërë sinjale të copa! Po i kam putët 52-shi, unë i kam kamë në 20, o shumë ka gërë! Po mirë, 52-shi dhe akor, po për të jetë suftesën ashtu! Po janë të dyra të majta, o shumë ka gërë, pra ndaj! Të majta? Po, po! Hej! Të majta 52-shi këpuste e diramës. Nuk e ti, unë tjetë, asgjallë. Unë, asgjallë. Po jo, jo, nuk është ashtu më. Të janë këpuse që ka hedhur Inglisi 124 për partizanët. Janë të babë një slirënit, po. Digjon, tjetë. Unë e thashu, po, po, shu është. Po mirë, mirë, që janë të... Po, shefi digje për këtë situatë. Po i thashu, kam ty të majta i thashu. Në Facebook, se i thashu. Një ty në Facebook, rejë, shu. Po, qojo, kësa një përisha, Si, si. Po si jo. O sta jef, sta liberisha. Po ja ka përmeni t'i ramë në shumë kërën. I dha një të majë t'i popinge, a i dha një të djathë me lapë të gjatë. Shejtan, shefi, sa i zgjuar, shefi, e kuptonja po jo? Qe? Do me thënë Edi Rama i dha i lirmetën, sa liberishës, sa liberisha i dha Spartak Njëllën Edi Ramës. Nuk e di, unë t'je the, unë stafë janë. Unë. Po të hasë, po të hasë, po të hasë, po të hasë, po të hasë. Filmi po, këtë çantën e, qadrën e, pas këtë tost. Po, nuk e ti t'i shumë kërë? Jo. Po, po zita nga gjithka sa t'bëj, ka organizua tre dik piknik. O, do knakje për shumë kërë. Qfarë thua, më burin e ose? Piknik, piknik. Po, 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 janë bëllu deputetët, ka marrë një 50 veta nga ato të zonove elektorale. A, man, në qamë se më kujtove ato eskursionet asaj kohë. Po, po, janë të ngrëna, të pira, të qara, fala, së pagua partia. Po, po. Të ngrëna e të pira, e di që do kishte, po edhe pa të qara, jo se të kalosh gjithë natën pa një të qara, apo jo? Qa thua shumë, ha? Kurse unë do pik me gjithë vogër. E, qa do pik? Salqice. Salqice? Po, ja. Ua. Janë të vogla i fut këtu, kur hap, na salqice, shumë ka kërë. Do jep aty e të KPD-s, aty e të opozitës gjithë. Ashtu, ha? Po, i salqice. Po, mirë, vetëm kështu do hani do pini tjetër në një loj, E këtë luash domino? Po ndoluaj me Nardin, me Milon, me Erin, me ata cunë ato ti. A, Nardokën, Pascal Milon dhe Erion Velin, e? Po të përbëndaj, ma, unë sasja, a, unë, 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 po mirë, mirë, këshu e di, domino. Po, po, partit e vogla, këshu janë këto? Po, këshu janë partit e vogla, si, i bjenë qyllit sa herë që bëjnë festa partit e mdha, ke po? A, Po jo, po, luaj kërësore është ajo shumë ka kronë. Ku është vota ime? Ashtë luaj bukër shumë ajo? Po, ama nëse u qëmëndën dhe këta të shkretët, ku është vota jote në fakt? Vota ime? E? Ku e di unë shumë? Në pësë do jetë? Jej sigur që... Nuk ka nevojë të mos qarosh. Duke është nga sytë që vota jote është në pësë. Po, për pësë ka votuar unë tërë. E, po, të jo të kuptosh se për kjo nuk është loj. Nuk është loj kjo. Nuk është loj, pra. Po loj, se e kënë qua t'i e diramën kur thot që Sali Berisha po bën loj të shëmtuar, po kur të hapen kutit, hapen kutit. Kutit e ka thënë, Sala? Si ka thënë? Edhe po në gjallë, shoko e verda, nuk hape kutit. Ore, hapen, s'hapen, unë e kam bërë gatja të këngën, me ligje të të qaj. Qa këngë, mërë, qa këngë? Nuk e diti? Jo. O, sa jo kënga, pitë se kam këtu, do më dimosh dhe t'i kënë bukë, jam bukër t'ja shoko. Mërë për të qarë, unë t'i e di. Qa kjo shaf tjetë, ja ku e ke. Ali pas të pelinës, po të qaj më, të qaj më bukër fare. O, po mirë, shumë bukër, hajde, t'a ndimoj. Trupit e bashkia E fisullon ky e dirama O mëndjet e kutia E mi kurizin të ndolluaj O edhi me salina E si Ruanda në Afrika E bërë Shqipërina Së qatë o kërë, sa bukur që ke qarë! Sa e bukur kjo për të qarë!
Shumë e bukur. Shumë e bukur, shumë e bukur është. Ah, po shumë pesimiste kjo situata, mos e kjo kënga. Po ça pesimiste shumë e gron, po kjo punë nuk ndryshon, se po i them gjithë popullit, nuk na duan këto që kemi, por na duhet një kolos. Prandaj një herë le ta lusim. Të hanë se... bukë me kos. Jo, jo. Po si? Ktheu o fatos, ja kështu është. Vetëm ai e di. Unë nuk e di.